Mirë. Jemi duke studiuar një nga ungjillit. Dakor, ungjilli sipas Gjonit është ungjilli I dashurisë, ungjilli I besimit. Dhe ne jemi duke parë çfarë? Jetën e kujt? Jemi duke parë. Kë kemi parë para 2 javësh. Misherimi I Fjalës apo jo? Kemi parë 2 pyetje, kemi marrë përgjigje të 2 pyetjeve. Kush e mban mend pyetjet? Përveç atarës dhe Emit. Tashmë I din. Kush e di pyetjen e parë? Oh! Kush është Jezusi, ja ku jeni këtu. Kush është Jezusi? Kemi parë kush është Jezusi. Kush e mban mend pyetjen e dytë? Ama Mateo. E që ti deni! Bravo! Shumë mirë. Bravo, Tema. Shumë mirë. Pra, kemi parë 2 pyetje shumë të rëndësishme për Jezusin. Po shikojmë pak kush është Jezusi, pse erdhi Jezusi në tokë, cili ishte qëllimi. Për ju që s'keni pas mundësi të ishit 2 javë përpara, mesazhi ndodhet në Facebook, në YouTube, 12 dyshi, aty do të gjeni mesazhet e grupit të trinjve. Mirë, sot do shikojmë në fakt diçka shumë interesante. Do të dëgjojmë, kemi një dëshmitar, një dëshmi dhe një vendim që ne duhet të marrim. Në fakt, mesazhi është ky. Perëndia e dërgoi Gjon Pakzoren për të na treguar ne se duhet të marrim një vendim të rëndësishëm për jetën tonë. Të shikojmë thirrjen e Gjonit për të marrë një vendim. Të shikojmë vendimi I popullit për të refuzuar Jezusin dhe rezultati I pranimit të Jezusit. Do t'ju tregoj një histori nga një libër që unë jam duke lexuar, I cili tregon fakt për përsekutuarit e krishterëve në barë botën. Është një libër, nëse doni atë librin, unë mund t'ju japësh online, dakor, është do Fjalës. Dhe ka histori të krishterëve dhe pastorëve të cilët kanë vuajtur. Në çfarë thotë? Libri quhet Të torturuar për Krishtin. Një pastor me emrin Florisk nga Rumania ishte arrestuar nga policia për shkak se ai ishte duke predikuar Jezusin në kishë. Ai torturohej në fakt me shufra hepuri dhe me thika të nxehta. Mbasi e rrifnin, rojet dërgonin në qelinë e tij minj, të cilët ishin të acaruar, të paushyer, dhe ai çfarë do të bënte është që duhet të rinte tërë natën zgjuar, që të mbijetonte, për shkak se nëse flinte, minjt do ta hanin. Mbasi e kishin torturuar me aftë të tëra, ai në fakt ishte një gjendje shumë të rëndë. Por rojet vendosën të bënin diçka tjetër. Rojet donin që ta torturonin më keq. Dhe ata sjellin në burg të birin e tij 14 vjeçar dhe fillojnë ta godasin përpara të atit. Dhe ndërsa godasin, ai ishte duke rezistuar deri në një pikë, sa që nuk mund të mbante të mëndje të birit. Aleksandër, unë duhet I them atyre atë çfarë ato dua të dinë. Sepse nuk mund të duroj të më të shikoj ata duke të rrahur tyre. Dhe djali përgjigjet në një mënyrë shumë të çuditshme. Baba, mos e bëj, mos u bë një baba tradhtar. Qëndroj fort,
Nëse më vrasin, do të vdes me fjalë Jezusi dhe adheu im. Rojet të dërguar nga zemërimi u sulën mbi djalin dhe harran për vdekje. Ai vdiq duke lavdëruar Perëndin. Vendimi që Aleksandri mori ishte një vendim që përcaktoi jetën e tij. Imagjinoni pak nëse ju do të merrni një vendim i cili do të përcaktojë jetën tuaj. Çfarë vendimi do të jetë ai? Sepse ne jemi duke vazhduar, duke studiuar Ungjillin sipas Gjonit, ne do të mësojmë fakt për një vendim i cili do të përcaktojë jetën tonë. Për përjetësim. Prandaj, pika e parë është thirrja e Gjonit për të marrë një vendim. Por le të lexojmë këto pasazhe që kemi për sot. Vargu 6, e para Gjoni 1, vargu 6 deri në 13. Që një njeri i dërguar nga Perëndia, emri i tij ishte Gjon. Ky erdhi për dëshmi, që të dëshmojë për dritën që të gjithë të besojnë me anë të tij. Ai nuk ishte drita, por erdhi që të dëshmojë për dritën. Ai fjala ishte drita e vërtetë, që drejton çdo njeri që vjen në botë. Ai fjala ishte në botë dhe bota u bë me anë të tij, dhe bota nuk e njohë. Erdhi tek të vetët dhe të vetët nuk e pranuan. Por të gjithë atyre që e pranuan, ai u dha pushtet të bëhen mbi të Perëndis, atyre që besojnë emrin e tij, të cilët nuk lindën as prej gjakut, as prej vunit të mishit, as prej vunit të burrit, por prej Perëndis. Amen. Një pasazh mrekullueshëm. Pasazhi që ne do të studiojmë sot është në fakt për një person i cili është dërguar nga Perëndia dhe ai quhet Gjon Pakzori. Perëndia e dërgoi Gjonin për të na treguar neve një dëshmi të rëndësishme. Dhe nga kjo dëshmia varet shumë mënyra se si ne do të përgjigjemi kësaj dëshmisë. Gjon Pakzori, siç e përmenda para 2 javësh, nuk është personi i cili ka shkruar Ungjillin sipas Gjonit. Ai nuk është autori i këtij Ungjilli. Nëse mbani mend, para 2 javësh thash që ai që ka shkruar Ungjillin sipas Gjonit nuk e përmend veten e tij me emër. Por cilat ishin disa fraza që ai përdorte, kush e mban mend? Ishte një nga dishepujt fakt që ishte më i afërt, apo jo? Ishin 3 persona të cilët rinin afër. Ishte Pietri, Jakobi dhe Gjoni. Ai fakt qëndroi pranë Jezusit dhe në fund fare Jezusi i tha atij domethënë jam maja jote. Nëna jote. Gjoni është autori e përmenda javën e kaluar, para 2 javësh më fal, i kësaj letre, por ai tani po jep një dëshmi për një dëshmitar i cili erdhi të dëshmojë për dritën, për Jezu Krishtin. Sa herë që lexojmë në këtë Ungjill emrin Gjon, do të mendojmë që ai është duke ju oferuar Gjon Pakzorit. Gjon Pakzori paraqet për neve një mesazh të rëndësishëm, një mesazh që neve duhet t'i bëjmë veshjen për ta dëgjuar. Një mesazh i cili ka ardhur nga Perëndia, sepse ai është dërguar nga Perëndia. Ai në fakt ka ardhur për ta treguar neve për Jezusin. Që thot, që një njeri i dërguar nga Perëndia, të gjithë personat të cilët kanë shkruar Biblën janë frymizuar nga Perëndia. Të gjithë personat të cilët ndajnë fenë e Perëndis
është Perëndia i cili i drejton ata. Dhe ne duhet t'i vëmë veshin atyre të cilët kanë shkruar Biblën. Atyre të cilët dajnë fjalën e Perëndisë. Pse? Sepse ata janë të zgjedhur nga Perëndia për të gjë. Gjonit, në fakt, nuk e hartoi mesazhin që do të dante. Ai u dërgua me një mision nga Perëndia për të ndërzuar neve mesazhin e Perëndisë. Ai nuk u ul dhe shkruajte, ok, kjo është çfarë unë duhet t'i them atyre nga vetja ime. Jo, ai erdhi për na treguar atë çfarë Perëndia i kishte thënë atij nga neve. Vargu 7, ai erdhi si dëshmitar për të dëshmuar. Imagjinoj pak nëse jemi në një sallë gjyqi, dakor? Dhe thrasim Gjonin përpara të gjithëve, të ulet në karrigën ku jepet dëshmia. Çfarë duhet bëj ai? Çfarë bën një dëshmitar? A kemi? Tregon. Çfarë tregon? Është dëshmitar i një ngjarje që ka ndodhur. Çfarë duhet bëj Juria? Ta besoj, ta dëgjoj. Ta dëgjoj. Juria që të dalë një vendim, çfarë do të bëj? Duhet ta dëgjoj se çfarë ky dëshmitar ka për të thënë. Dhe nëse keni parë nëpër filma ose nëpër në jetën reale, nuk e di nëse keni qenë ndonjëherë në gjyq, unë nuk kam qenë, por ata kalojnë një mendja e tyre është gjatë gjithë kohës duke i dëgjuar se çfarë ata thonë duke mbajtur shënime. Tani mendoni këtë gjë, ju jeni Juria dhe jeni duke dëgjuar dëshminë e Gjon Pagzorit. Dhe ju duhet merrni një vendim për atë çfarë ai është duke ndarë. Ju do të vendosni se si do t'i përgjigjeni dëshmisë të Gjon Pagzorit. Dhe kjo është dëshmia e Gjon Pagzorit. Gjoni nuk erdhi që dëshmoj për veten, këtu në vargun 8. Ai erdhi që të dëshmoj për kë? Për dritën. Bravo Eli. Që të gjithë të besojnë me anë të tij. Kush ishte drita? Kush? Kush? Jezusi. Ishte Jezusi. Ai erdhi për të dëshmuar për Jezusin. Në fakt, vargu 9-10 që çfarë thotë? Ai fjala ishte drita e vërtetë që ndriçon çdo njeri që vjen në botë. Ai fjala ishte në botë dhe bota u krijua me anë të tij, por bota nuk e njohu. Jezusi erdhi si dritë, por bota ishte e verbër dhe nuk mund ta shihte atë. Ai që krijoi botën erdhi në botë, por bota nuk e njohu. Ai që ju ka krijuar juve dhe ju ka dhënë jetën, ju nuk e njihni. Mendoni pak, dakor? Nëse do të shkoni pas takimit, do të shkoni në shtëpi, dakor, tek prindrit tuaj. Dhe prindrit tuaj ju thonë e di çfarë? Ti nuk je më fëmia im. Din nga shtëpia dhe ika. Si do të ndiheshit juve? Të refuzuar nga kush? Nga familja. Nga prindrit që ju kanë krijuar, ose ju kanë bërë, ose ju duan. Imagjinoni tani Jezusi, i cili na ka krijuar neve, ne ta refuzojmë atë. Si ndjeni juve kur prindit ju refuzojnë juve? Imagjinoni ato ju kanë krijuar juve dhe ju refuzojnë. Imagjinoj tani Perëndin, krijuesin të jetëve tuaja të refuzohet nga ju. Pak Jezusi na ka bërë syt kur ne refuzojmë për ta shikuar atë. Jezusi na ka bërë veshët kur ne refuzojmë ta dëgjojmë atë. Jezusi na ka bërë kokën kur ne refuzojmë fakt të përulemi të adhurojmë atë. Tani
shumë prej jush këtu, të gjithë neve këtu sot adhuruam Perëndin, por shpeshherë në jetën tonë vazhdojmë edhe refuzojmë. Shpeshherë jemi duke dëgjuar se kush është Jezusi, e dim, e kemi njohur, kemi dëgjuar se çfarë ai ka bërë, por vazhdojmë të mos e pranojmë. Vazhdojmë ta refuzojmë. Nuk e di se cili është qëllimi juaj pse keni ardhur këtu. Shpresoj që të jetë për të dëgjuar dhe për të njohur Jezu Krishtin. Por kur ju dëgjoni një mesazh për Jezu Krishtin, ju duhet të merrni një vendim. Këtë është duke thënë Gjonit, ju duhet të merrni një vendim. Një vendim i cili është i rëndësishëm për jetën tuaj. Thirrja e Gjonit për të marrë një vendim është që ne të mos e refuzojmë Jezu Krishtin. Sepse ai është i vetmi që na shpëton ne nga mëkatet. Jezu Krishti erdhi në botë për na shpëtuar nga mëkatet. Nuk ka rrugë shpëtimi tjetër. Se ju jeni këtu sot dhe akoma nuk keni marrë një vendim. Akoma vazhdoni ta refuzoni. Gjoni ku e bën thirrje që të merrni një vendim. Vendimi juaj do të jetë fatal për jetën tuaj. Nëse vazhdoni ta refuzoni, do thotë që të kaloni përjetësinë të ndarë nga Perëndia. Por, nëse e pranoni, do të kaloni përjetësinë të Perëndin. Çfarë do të bëni juve? Kemi parë pikën e parë. Kalojmë te pika e dytë. Vendimi i popullit për të refuzuar Jezusin. Fakt, nëse lexojmë vjetën e vjetër, shikojmë që Perëndia zgjodhi një kom për veten e tij. Kush mund ta gjejë si quhet populli? Kombi i Izraelit. Ndryshe si quajmë ata? Hebrej? Jezusi nuk u njërua vetëm nga bota, por ai u njërua nga personat të cilët ai kishte zgjedhur për veten e tij. Ai erdhi tek njerëzit e tij dhe ato nuk e pranuan. Vargu 11, ai erdhi tek të vetët dhe të vetët nuk e pranuan. Shkojmë pak ke historia, ju shkoni në shtëpi dhe prindit tuaj të mos ju pranojnë juve. Sa e dhimbshme do të jetë. Do të jetë shumë e dhimbshme apo jo? Do të sa për jush do të fillojnë duke qartë. Por, tani krijuesi i gjithçkaje refuzohet nga ajo çfarë ai ka krijuar. Perëndia kishte zgjedhur një popull të veçantë për veten e tij. Dhe jo vetëm që ai kishte zgjedhur ata, po ai gjithashtu kishte bërë një beslidhje me ta. Ai kishte bërë një premtim që ai do të dërgonte Mesian për të ardhur dhe për të shpëtuar ata. Dhe Perëndia e dërgon Jezu Krishtin, Mesin, atë që ai kishte premtuar për të shpëtuar. Në fakt, kur Jezusi erdhi, ata nuk mendonin që Jezusi ishte Mesia. Sepse ata ishin duke pritur që Mesia do të vinte në një mënyrë ndryshe. Ai nuk do të lindte në këtë botë. Pavarësisht se në datën e vjetër na thuhet se si do të lindte, por ata e prisnin shpëtimtarin të vinte me një kalë, me një shpatë, për të mposhtur armiqt e Perëndis, të popullit të tij, të shironte ata. Dhe shpeshherë neve mendojmë që Perëndia do të vijë dhe të na shpëtojë në mënyra të çuditshme.
Ajo çfarë duhet kuptojmë neve është që Perëndia tashmë ka dërguar shpëtimtarin në botë. Dhe ka ardhur, ai ka ardhur për ta shpëtuar ne nga mëkatet. Jo nga shokët e klasës të cilët janë të këqij, jo nga shokët e lagjes që na tallin, apo ndoshta kemi një vëlla dhe një motër e cila mund ta ofendojë, ose mund të zihemi, ose prindrit, ose kushërinjt, ose nga unë. Dakor? Perëndia do që t'i çliroj juve nga mëkatet tuaja. Prandaj ai e dërgoi Jezu Krishtin në botë për na çliruar neve nga mëkatet tona. Fakt, e vërteta është që para 2000 vjetësh populli i Perëndis e refuzoi Jezusin. Dhe kjo në fakt është duke ndodhur edhe sot. Sa për jush këtu janë duke e injoruar, duke refuzuar të pranojnë dhuratën e Perëndis. Para 3-4 javësh, neve po bëshim gati për takim, ndodhi çka ka pritur. Karriga fillon të lëvizin, neve dole me vrap jashtë, në ratë përmeti. Jeta është e papërcaktuar, ne nuk e dim kur do vdesim. Ne nuk e dim kur duhet marrë një vendim. Populli i Perëndis vazhdoi ta refuzojnë, ne vazhdojmë ta refuzojmë. Ju vazhdoni ta refuzoni. Ne nuk e dim nëse nesër do të jemi gjallë apo jo. Jeta jonë është pak si një pikë uji që në mes të oqeanit. Pika ujit është jeta jonë të botë, oqeani është përjetësia. Pa fund. Askush nuk mund na sjellë neve shpëtimin përveç se Jezu Krishtit. Askush nuk mund na nxjerrë neve nga errësira në dritë përveç se Jezu Krishtit. Shkoj se çfarë thot Gjonit 14:6. Jezusi tha, unë jam udha e vërteta dhe jeta. Askush nuk vjen tek Ati përveç se nëpërmjet meje. Askush nuk vjen tek Ati përveç se nëpërmjet meje. Nuk ka person tjetër që na çojë neve tek Perëndia përveç se Jezu Krishtit. Mos ja ktheni shpinën Jezu Krishtit. Duke menduar se ndoshta veprat e juaja të mira do t'ju shpëtojnë. Veprat e juaja nuk janë të mjaftueshme. Veprat nuk ju shpëtojnë juve. Nëse lexojmë Efesianëve 2:8-9 thuhet në fakt, sepse në anë të hirit jemi të shpëtuar prej besimit, dhe kjo jo për jush, por është dhuratë e Perëndis, jo për veprave që askush të mos mburet. Askush të mos mburet. Jezusi u refuzua nga pjesa më e madhe e njerëzve. Por jo nga të gjithë, sepse ka disa persona të cilët e kanë pranuar, siç jam unë dhe disa për jush këtu. Çfarë ndodh? Por neve të cilët e kemi pranuar Jezusin, në fakt, ai na ka nxjerrë neve nga errësira në dritë. Vargu 12, por të gjithë atyre që e pranuan, ai u dha pushtet të bëhen bijtë të Perëndis, atyre që besuan me anë të Tij. E vetëm mënyrë që ne mund të shpëtohemi është duke besuar ku? Po Mateo, në emrin e Tij, në emrin e Jezu Krishtit. Besimi në fakt, çfarë është? Tema kyçe e këtij libri. Sa herë është përmendur fjala besim? 98 herë. Imagjinoje. Por të gjithë atyre që e besuan, ai u dha pushtet të bëhen bijtë të Perëndis. Të
gjithë atyre që e besuan, pranuan. Pyetja ime është kjo: a do të vazhdoni ta refuzoni Jezusin, apo do ta pranoni atë? Këtu kalojmë tek pika e tretë. Rezultati i pranimit të Jezusit. Cili është rezultati që neve marrim kur e pranojmë Jezu Krishtin? Por të gjithë atyre që e pranuan, ai u dha pushtet të bëhen bitë të Perëndisë, atyre që besojnë në emrin e Tij, cilët nuk linden as prej gjakut, as prej vullnetit të mishit, as prej vullnetit të burrit, por prej Perëndisë. Kur ne pranojmë Jezu Krishtin si Zot dhe Shpëtimtar, dhe vendosim besimin në ta, ne bëhemi çfarë? Ne bëhemi fëmijë të Perëndisë, bi dhe bija të Perëndisë. Ne adoptohemi tek familja e Perëndisë. Ne që ishim të vdekur në fajë dhe mëkate, larg pranisë së Perëndisë, tani nëpërmjet Jezu Krishtit, ne bëhemi pjesëtar të familjes së Perëndisë. Dhe ne quhemi bi dhe bija të Perëndisë. Imagjinoj sa mrekullueshme është kur shkon në shtëpi, e shkon babain apo maman, jemi për qafim, nuk e di sa të dashur jemi me prindrit, e parta se të quajnë bija ime. Imagjinoj Perëndin që kolli ju, që thras juve. Bi dhe bija të mi. Ky vargu 12 në fakt është shumë i rëndësishëm. Kjo është arsyeja pse Jezu Krishti erdhi në tokë. Ai erdhi ta bëjë neve fëmijë të Perëndisë. Të gjithë fakt jemi krijuar nga Perëndia, por jo të gjithë jemi fëmijë të Perëndisë. A mund dali ti kush jashtë dhe mund të flasë atyre? Camila, shko, hajde ojnë si s'ka. Jo. Si? Ka që vizi ojnë me kom të gjata. Mateo, mund ta lexosh vargu 12 lutem? Por të gjithë atyre që e pranuan, ai u dha pushtet të bëhen bitë të Perëndisë, atyre që besojnë në emrin e Tij. Bëhet bi Perëndisë dhe bija Perëndisë. Të gjithë ata që e pranojnë, apo jo dhe? Të gjithë ata që e pranojnë. Fakt, duhet kuptojmë që ne nuk e meritojmë të bëhemi bi të Perëndisë. Askush në këtë botë nuk e meriton të bëhet fëmijë i Perëndisë. Askush. Ne atë çfarë meritojmë? Çfarë meritojmë neve? Ferin, vdekjen, paga e mëkatit, cila është? Pagesa që ne do marrim në fund të jetës, rroga që ne do marrim në fund të jetës, është vdekja. Për shkak të çfarë? Pse do të marrim në vdekje? Çfarë kemi bërë? Ka në një të shenjtë kush që s'ka mëkatuar? Ka dikush që... Ka dikush i cili nuk ka gënjur asnjëherë? Kush ka gënjur drejtorën? Kush ka kupjuar në shkollë nga dorën? Okej, nuk po vazhdojmë më se pastaj dalim shumë duar larg. Ajo çfarë neve kemi bërë është nuk kemi bindur ligjit të Perëndisë dhe kemi thyer çdo urdhërim të Perëndisë. Por kuptojmë që Perëndia na do shumë. Sepse Perëndia aq shumë e do botën, aq shumë ju do juve, sa ai dha birin e tij të vetëm lindurin, që çdo që beson atë, mos u mbas, por të ketë jetë të përjetshme. Dikush tha që kjo është e përmakë,
Gjonit 3:16. Vetëm Jezusi mund ta bëjë këtë, vetëm Jezu Krishti mund ta bëjë ne bitë të Perëndis. Ai ka autoritetin që na fal mëkatet tona. Kur neve të shkojmë përpara Perëndis për të gjykuar, ne kemi një avokat, kemi parë tek e para Gjonit, cili kemi një avokat mbrojtës para Gjonit 2:2, 1 dhe 2 në fakt. Por që ne kemi një avokat në qiell. Ai është Jezu Krishti. Shikoni çfarë vendimi ju do të merrni. Fakt, vendimi që do të merrni për Jezu Krishtin do të përcaktojë jetën tuaj. Kur ne marrim vendim të mos e pranuar Jezu Krishtin si Zot dhe Shpëtitarin tonë, jeta jonë do të jetë e mrerueshme në përjetësi, duke ruajtur gjithë jetën. Por, kur ne vendosim besimin tek Jezu Krishti, atëherë ne do të kalojmë përjetësinë me Perëndin. Do të kuptojmë diçka që kur neve bëhemi krishterë, nuk do të thotë që tani jeta jonë në këtë botë është e përsosur. Sepse gjithmonë ka keq kuptime. Shpeshherë neve shkojmë tek Perëndia dhe kërkojmë për na dhënë, për na plotësuar dëshirat tona. Shpeshherë lutemi që Perëndi lutem, më ndihmo që të dal me nota 10 në shkollë apo në provim. Perëndi më ndihmo që të mos vazhdoj të jemi smur. Apo kërkesa të tjera, Perëndi të lutem më jep një rrogë sa më të mirë, më jep një punë sa më të mirë. Gjëra të tjera, shpeshherë ne shkojmë vetëm për të kërkuar për veten tonë. Por ajo çfarë do të bëjmë është të shkojmë përpara Perëndis. E të themi atij që Perëndi, nuk dua më të marr prej teje. Dua të dorëzoj mëkatet e mia përpara teje. E ti të shpëtosh nga mëkatet e mia. Gjonit erdhi për të dëshmuar për Jezu Krishtin. Dëshmia e tij detyron çdo person që të marrë një vendim të besor për jetën e tij. Dhe janë dy vendime. Ose të ta refuzoni, ose të ta pranoni atë. Kjo është në dorën tuaj. Kjo është çfarë. Shikoni se çfarë është Ungjilli. Ky është Ungjilli. Perëndia është krijuesi dhe gjykatësi ynë i drejtë. Ai na krijoi të lavdërojmë atë dhe të shijojmë atë për gjithmonë. Të kemi një marrëdhënie me të përjetësisht. Njeriu, çfarë bëri njeriu? Krijuar nga Perëndia. Por njerëzit kanë rebeluar ndaj Perëndis duke mëkatuar ndaj karakterit dhe ligjit të tij të shenjtë. Të gjithë neve kemi mëkatuar, nuk ka asnjë të drejtë as edhe një. Nuk ka asnjë që të kuptojë, nuk ka asnjë të kërkojë Perëndin. Të gjithë kanë dalë nga ulla e tij, që të gjithë janë bërë pa dobishëm, Romakëve 3:9 deri në 12. Adami dhe Eva mëkatuan. Dhe nga Adami dhe Eva në të gjithë jemi mëkatarë. Fakt, Adami dhe Eva nuk mbajnë përgjegjësi për mëkatet tona, ata mbajnë përgjegjësi për mëkatin e tyre. Ne mbajmë përgjegjësi për mëkatet tona. Ne do t'japim llogari përpara Perëndis për atë çfarë ne kemi bërë. Krishti, Jezusi, por Perëndia dërgoi Jezu Krishtin, plotësuesin, plotësisht Perëndi dhe plotësisht njeri për të vdekur, vdekjen që ne meritojmë për mëkatet tona, i drejti për të padrejtin. Një person i drejtë i cili nuk ishte bërë asnjë mëkat, erdhi të vdes për mëkatet tona.
në mënyrë që Perëndia të dënojë mëkatet tona në Krishtin dhe të na e fal atë ne. Të na fal mëkatet tona. Cila është përgjigjja që ne do të marrim. E vetmja përgjigje shpëtuese ndaj këtij lajmi të mirë është pendimi edhe besimi. Ne duhet të vendosim besimin tek Perëndia, por duhet të pendohemi për mëkatet tona. Është e rëndësishme të kuptojmë që vetëm duke besuar tek Jezu Krishti, mëkatet tona falen përjetësisht. Nuk ka rrugë tjetër. Jezu Krishti na bën neve të drejtë në para Perëndisë. Prandaj neve jemi duke lexuar dhe duke studiuar Ungjillin sipas Gjonit, sepse kemi një dëshmi të mrekullueshme nga një person i cili dëshmon për Jezu Krishtin. Pak do të vazhdojmë ta shikojmë dëshminë e Gjon Pakzorit, javën tjetër dhe në vazhdim, por duhet të bëj thirrje, të marrë një vendim.